Simptomai. Ó, akkor Kléna Vipúné, uddig miért csekerét? Mas miért is azta? Brécsi a hangt. A macsát digitran. Mi macsát a? Tëndëruar shikues, fillon në këto qaste super derbi, derbi më i madh. Leandro Prerja e cila mund të paraqet rrezik. Arkim nga Diego, golditje dhe 1-0! Juventus të vazhdon 1-0! Felipe Melo e ka prek topin dikush nga lojtarët e Interit. Të shojmë edhe njerë se shka ndodhe, është një moment të për interesant kë. Melo dhe është hutuar krejtësisht portieri Cezar. Rrezik tjetër, rrezik tjetër, një me një, Samuel Eto'o, 7 golla të ti në seria, golditje me kokë nga Samuel Eto'o, ashtë të gëndarën tjetër, Mark Izra, po kur nga Sisoko, a nuk kemi golditje, Sisoko, Cezar Bumba, zdojnë, ashtë drasti, A e ma mirë se? A po mirë? Jespa, a ti shko, a pas të surë bobja që këtë lu? A ti shko më bërë një kafetë? Dhe ma një kafetë të dëmyjë t'i kry. A ma keni në të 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 të